muslimanët e kanë shembullin e lartë edhe kanë shembullin e përsosur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allahu wal yawmil akhir. Fat Allahu Kur'an ka qen tek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shembull i lartë për besimtarët, për ato njerëz të cilët e duan besimin edhe shpresojnë që Allah s.p. në të mjetët i besimit të shpërblej ditë një gjykimit. Pegamerin sallallahu aleyhi wa sallem e kamësuar edhe korentuar besimtarin musliman që të meret me, pas, me, pas, pasërtin të meret me pasërtin e trupit të ti. Tho pegamerin sallallahu aleyhi wasallam sallem e ka obligim të gjdo besimtar në javë të lahet njëherë, të laj kokën e ti dhe trupin e ti. Një besimtar i mirë, është i pasër në trupin e ti. Jo, padh, jo vetëm kashë, po aja ka obligim të lahet, të lahet, të laj trupin dhe të laj kokën e ti, si obligim për pegamerit sërallahu a.s. Feja islame e obligon, që të lahet, dhe të pastrohet fjali në trupin e tij. E dyta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka urdhëruar ose ka orientuar që besimtarit pastrohet ë në flokët e tij. Një, një i thot më fjalë se ka lidhje në flokët e tij. Normalisht pastrnia, pastërtia në, pastër në flokët ose në mbajtjen e mirë të flokëve është prej pastërtisë jashtme të njerëzit dhe e ndihmon atë në një jetë sa më të lumtur dhe sa më të mirë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë shumë që u merrte me flokët e tij dhe ka orientuar besimtarët duke thënë kush ka flokë që i mban ato le të i majtë ti i jap i rëndësi atyre. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka krehur shumë flokun e tij dhe i ka dhënë shumë rëndësi. Dhe i sa thot Aisha radiallahu ta'ala anha, i pëlqen të pegamerin sër Allahu a.s. të krihte me dorën e djathët. Që të thotë, pegamerin ka pas shumë shpesh krehjen si, si, si cilësin e ti të përdiqme. Kështë që një përsimtar, një musliman, i vën shumë rëndësi pas të rëti së floku të ti. Pas e pegamerin së se më rëndëton prapë besimtar i musliman që ti vëjë rëndësi shumë erës e mirë. Ti vloj shumë mirënjërs si mirë se transmetohet se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur dilte nga shtëpia e tij mante e rëtë mirë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush ju ofron një erë mirë mos refuzoni. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të tjerë me, me fjalë që ditën e xumës do të parfumoset. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith i cili me fjalë shumë madhështor kur një besimtar lahet në shtëpinë dhe merr abdes ditën e xumës edhe shkon për në gjami, edhe lyhet me erë të mirë, nuk qanë dhe dy vetave, nuk hapë dhe dy vetave që të kaloi, nuk i bezdis njërzit që janë ullur në gjami, po thjesht aty ku shkon, aty falet, edhe digjon imamin, ose falet dhe isha ty pi imami në hudbe, digjon imamin vëmëndje, dhe hesht, e vetëm se ti të personit Allahus më në tala dhe ja fali gjunahet nga gjumaja në gjumën tjetër.